A e da një gëzuar festën Halloweenit. Nga do e festone? Unë nuk festoj. Se? Nuk më pëlqen. Se më një justifikim për të festuar më shumë? Jo. Se? Zotri, cili nga politikanë shqiptarë nuk ka nevoj për mask Halloweenit se ka mask çdo ditë? Dhe është i frikshëm për popullin çdo ditë? Politikanë të frikshëm nuk ka. Mashtrus apo? He mashtrus? Te ishte tikësh, Halloweeni, nga do e festosh sot? Nuk di që ako është halloumi, ma. Jo, halloweeni, festa. Oh, festa. Që vishesh me një kostum. Marë një veste për atë punë për halloumet. Cili nga politikanët shqiptarë nuk ka nevoj për maskë halloweeni? Asni, gjithë, i mutin. Po pra, kush ka maskë më të frikshme, them? Kush është më i frikshme për halloweeni? A i boj gjati. Ha! Imi tjernon kësa, demokratës të hajë. Të hajë demokratia, të hajë një jorë. Ta gëzënë Halloweenë? Ta gëzënë Halloweenë, që ato u kamë, asë një gjënë qëtër jo. Ajo është fesa ime, është fesa e popullit. Halloweenë? Halloweenë. E dëshëronë zotë i këtë, edhe përndia, edhe popullit këtë bëjë një fesë, duan të gëzoj njërëzit. Nuk duan njërëzit i të shikojnë luftra, edhe ato lafet që dëgjojmë në ekranë. Po, Halloweeni që ndonë në parlament, që zihen si... Në herë në shtek vetë. Atje është qelbur a i vënd. A i vënd ka zënë krimba. Duhet disfektimi fort i fuqishëm. Një helmi madhë që të ngordhën bi kërlobet. Happy Halloween! Happy Halloween! Ku dhe festosh? Në Shqipëri, kam marrë gastile nga Italia. Për Halloweenin? Po pra! Si do maskojnë, apo jini maskuar gja? Sa do bëjmë hala? Tani rrobat e zeze kam gati. Ah, okay. Si Dracula. Jo, mendova si Morticia, ke familja Adams. Fix. Ja, ke të drejt. Bravo. Bravo, do ishte mirë. Do ishte mirë. Ku do festone? Në Fier. Do ikim në Fier. Ah, sa, do bëgeni chef. O festot Halloween në Fier, nuk festot masin vend tjetër. Bravo. Cili nga politikanët shqiptar nuk ka nevojë për maskim për Halloween se ka Halloween çdo ditë? Aha, me politikë smere. Të katër ata janë krye. Të katër, kanë Halloween çdo ditë. Halloween çdo ditë. Janë gjithë me maska, kështu që është okay. Okej. Okay. Ta gëzojnë Halloweenin. Të gjithë janë maskuar, po vetëm Berisha është pa maska. Shembulli më të keq është ai se ka problem ta tregojë dhe kështu që kështu kush e ka maskën më të frikshme nga gjithë ata? Të gjithë kanë maska, po Berisha i ka hequr. Ai ka hequr. Okay. E tregon të keqen hapur, nuk ka frikë. Po maskë s'kam. Po s'ka që i blejmë, po ti si kush personaj do të maskojë, se duhet maskojë si një personaj i frikshëm. Si Flamur Nok. Si Flamur Nok. Unë do dhejat maskojësha si Fatos Nano, po s'kam barë. Se bëndo për në Fatosit. Po këtë bëj? Erion Braqa? Ja, me qarë, janë. Majlinda Bregu? Bëndo si Paruke? Ja. Elisa Spiropali? Ta dhe mu prit, se s'po ja kujtoj emri, si Damian Diknuri. A me ndonë se do më shkojmë? Fix fare. Do t'jepe femrat nga mrapa. Norën tjetë do vitë marë, do të qëmë i vënd bukur festosh Halloweenin. Ti do maskojë si Flamur Noka, unë si Damian Diknuri. Na dalë për hajër. Për hajë do dalë se s'bëmë. Cili nga politikanët shqiptarë nuk ka nevojë për maskë Halloweenin, se ka maskën çdo ditë? A populli i frikshëm, politikanë s'ka. Ne jemi të frikshëm? Popli, po. Gëzuar. Si do e festoni sot? Si do maskojeni? Moshe jonë së maskojët, halabajnë po. Cili nga politikanët shqiptarë nuk ka nevoj të vendosi maska sot, se e ka maskën çdo ditë? Të gjithë me maska. Të gjithë? Të gjithë. Si do maskojeni sot? Si do e festoni? Unë ne plej s'kemi nevoj, se jemi vetë, gati shpirtët të vdekur. Ke ledzu, si qikovin, ke prasysh librin ti, ja po të themun. Ne moshe jonë është vetë maskë. Që di vemne. Okay. Zotri, nga politikanët shqiptarë, cili nuk ka nevoj për maskë Halloweenit se ka maskën çdo ditë e ka Halloween çdo ditë? Të gjithë meritojmë një maskë Halloweenit shqiptarët. Fishtat, dikur, tha, e pyetën si janë shqiptarët, a i bashkë si që donë hasmi. Hasmi. Edhe po që bashkë si që donë hasmi e ke Halloweenit në ftyrë, maskë, qërdo loj maskë.